Gjithçka gati për të startuar dueli në Suarek, Ballkani kundër Vllaznimit. Në të njëjtën kohë, ja këtu edhe sinjalizon startin e ndeshjes gjyqtari kryesor Ilir Mehmeti. Ka mbetur mjaft pikë mbrapa të parit. Barazhi do të jetë synimi, vetëm 6 pikë nga vendi i dytë është skuadra e Vllaznimit. Për këtë ditë në duelet të tjera, ja edhe njerë kjo goditje dhe shtylla skuadra vendese, Kastrati. Dhe çfarë gabimi tani, ja mundësia për Valid Hamidin, intervenon Adyla. Dobët dhe plasoj këtë goditje këtu Hamidi. Shumë pasimi mirë është kë, nuk ka pozit jashtoje. Vojvoda godet, rjeta jashtme. Betet 0-0, mundësi shumë e mirë për skuadrën e Vllaznimit që të kalojnë e përsi këtu. Nuk ka ndëryrje këtu, e të vinë kush, Mamadu Dafna dhe... Topin biport, mbetet 0-0, një rast tjetër shumë i mirë për skuadrën e Ballkanit. Limaj gjithnjë, japësira për goditje, Limaj! 1-0, minute 41, mund të themi, e përsi më te përse merituar e skuadrës e Ballkanit, kualiteti shihet, loja, qarkullimi i topit dhe në fund, edhe e përsia e merituar. Vese Limaj, 1-0 për kampionin. Dafna Kuq, në kraun e djathtë është aty Thaçi, me një rarkon Thaçi. Në anën tjetër është Limaj, mundësia ideale këto për Valid Hamidin, i cili nuk arrin të realizoj një gol spektakular, mbetet 1-0. Hamidi vet individualisht, goditja ka distanca, për pak sa nuk realizon këtu. Kapiteni Edvin Kuq, nuk ka ndryshim të rezultatit. Kombinimi mirë aty, Veliqi në brendit të zonës. Veliqi, nuk ka kaluar rreziku Ron Rogova, çfarë mundësia për Vllaznimin. Mundësia më mirë për skuadrën e Vllaznimit ishte kjo. E ka prek topin në fund aty, Enea Koliqi. Ja mundësia këtu dhe e kap topin me gjithatë në fund. Enea Koliqi, Diavara dhe Tolaj. Diavara brenda zonës, mire mendoj të asistoj me të parën atje në drejtim të kryeziut. Nuk ka më kohë, Ballkani është në çerek finale të Kupës së Republikës së Kosovës pas fitores 1-0 kundër Vllaznimit, i cili ishte mjafti papërshtatshëm në 10 minutat e pjesës së dytë dhe në këto të fundit pa dyshim.